Njëtë së familje, tretit, gushqit punojnë dhe jo më në një situacion të rëndësisë veçantë. Kjo gjëja ka patur të gjitha hapësirën, të gjitha mundësitë për të shmangur këtë proces. Nuk është kjo çështja për të punësuar thjesht njerëzit e deputetës. Në fakt, teoria e kunetërve të deputetëve. Për të patur kontroll, për të patur teoria e kunetërve të deputetëve, të afërmve të deputetëve, të figurave të rëndësishme të majorancës socialiste, e cila ka patur terren të lirë për shumë arsye që nuk i hym tashmë, është e vjetër, nuk është e re. Ne kemi kohë që ke hartuesit reformës në drejtësi, të cilët ishin njerëz të afërm. Sa herë kanë qenë në pushtet socialistët i kanë drejtuar me zyrtar politik institucionet e drejtësisë. Po të kemi parasysh qeverinë e nanës atëherë. Kishte kryetar gjykatës kushtetuese, kryetar gjykatës lartë dhe edhe prokurorët përgjithshëm e kishte pothuajse të gjithë që vinin prej parlamentit. Njerëz të rëndësishëm. Më vonë çoi kanë qenë ministra, çoi kryetarin e KLD-s që ka qenë ministër, kryetari gjykatës lartë ka qenë ministër drejtësie dhe kështu ndërkohë që në atë periudhë mbaj mend që kur u hap magistratura ishte viti parë i magistraturës u hap në kohën e qeverisë Nano, qeverisë socialiste, aplikoi Sokolloldashi me nota shumë të mira dhe nuk u pranua, u refuzua të ashtu për shkak se ishte gazetar dhe natyrisht punonte në një gazetë të djathtë në atë periudhë dhe nuk e pranuan. Ndërkohë që pas 2005-s, pothuajse nuk lëvizi asnjë prej këtyre drejtuesve të institucioneve, qeveria e Partisë Demokratike nuk i lëvizi. Në 2008-ën kur u bë zëvendësimi i një pjesë të drejtuesve të institucioneve drejtësisë, të gjithë erdhën jashtë politike. Ta zëm kryetar në kryetari i KLD-s ka qenë Krishtin Spahiu, i cili vinte nga një organizatë shoqërisë civile. Po ashtu ta zëm nëse presidenti ishte tjetër gjë, domethënë që është edhe kryetari i KLD-s. Po prokurori përgjithshëm ishte erdhi direkt nga prokurore. Dhe në fakt ishte pa propozuar nga Partia Demokratike apo nga qeveria. Ishte një propozim i presidentit, ndërkohë që edhe presidenti në atë kohë apo kishte nisur debatet, në fakt ishte në vazhdim të debateve brenda majorancës së asaj periudhe. Sa do të thotë se nuk ka pasur tentativë për të, domethënë ka pasur probleme drejtësia, natyrisht shumë probleme ka pasur institucionet e drejtësisë, por çështja e emergjencës së kontrollit të drejtësisë nga institucionet politike, nga institucionet partijake nuk ka qenë atë periudhë. Në fakt po veprojmë me vendime politike. Ndërkohë kjo po vendoset. Domthonë kjo është një ligj që nuk ka rënë në sy, shumë e çuditshme, se kjo do ngritë shumë debat. Të paktën nuk ka ngritur debat, natyrisht nuk ka ngritur debat brenda majorancës që ka ndryshuar ligjin, po edhe opozita, e cila në atë kohë ka qenë jashtë parlamentit, duhet të kishte reaguar, pavarësisht se ka qenë jashtë parlamentit. Po edhe shoqëria civile është shumë e tmerrshme kjo gjë, sepse kjo është një nën shumë thelbësor, i cili në fakt thyen kufit e etikës në institucionet e drejtësisë. Dhe nëse thyen kufit e etikës përmes një ligji që i kalon në parlament, dhe këto janë ligje që kalojnë parlament me shumicë të cilësuar, do të thotë se këtu nuk ka ngelur më asnjë barrierë. Barrierat pothuajse janë të thyra dhe njerëzit mund të pushteti mund të përdor drejtësinë për interesat e veta. Në fakt është një gjë paradoksale, por prandaj dhe koherencë